Pasojat e ngrohjes globale, shkencëtarët dalin me paralajmërimin e fundit. Një studim i ri i kryer nga shkencëtarët paralajmëron se sistemi i Gulf Stream mund të shembet në vitin 2025. Mbyllja e rrymave jetike të oqeanit e quajtur nga shkencëtarët qarkullimi meridional i përmbysjes së Atlantikut do të sillte ndikime katastrofike klimatike. Analiza e revlerëson një afat kohor për rënien midis 2025 dhe 2095, me një vlerësim qendror prej 2050, nëse emetimet globale të karbonit nuk reduktohen. Dëshmit nga shembjet e kaluara tregojnë ndryshime të temperaturës prej 10 gradë Celsius në disa dekada, megjithse këto kanë ndodhur gjatë epokave të akullit, shkruajnë mediat e huaja. Amok mbartuin e ngrohtë të oqeanit drejt polit të veriut, kuftohet dhe fundoset duke nxitur rrymat e Atlantikut.